I nderuar kryetar i Partisë së Lirisë Zoti Ilir Meta. Miku im Oert, të dashur kandidat për Këshillat Bashkiak, motra dhe vlezër të qytetit tim. Jam sot i emocionuar dhe falenderuas pa fund për secilin nga ju që ndodheni këtu sot në hapje të kësaj fushate. Jam sot mirënjohës për çdo qytetar, demokrat dhe opozitar të Durrësit, që më ka përkrahur në të gjithë procesin që çoi në përfaqësimin tim si kandidat i Aleancës Bashk Fitojmë për Bashkinë e Durrësit. Jam mirënjohës pa fund ndaj çdo qytetari dhe drejtuesit të partive opozitare që gjetën dakordsinë dhe dhan mbështetjen e plotë që të isha përfaqësuesi tyre i vetëm në betejën për Durrësit. Jam padyshim mirënjohës ndaj familjes time, miqve, të jetës e të politikës që në këto kohë të trupëta më kanë mbështetur dhe dhënë besim. Dhe ja ku jemi sot, të gjithë së bashku, ku ky pallat sporti po më duket shumë i vogël, në hapjen e fushatës elektorale për zgjedhjet lokale të 14 majit. Të dashur bashkëqytetarë, të gjithë bijem dakord që zgjedhjet e 14 majit kanë një rëndësi të jashtëzakonshme për fatin e Durrësit e Shqipërisë, për të ardhmen e afërt dhe të largët të secilit prej nesh. Të gjithë bijem dakord që sot Durrësi ndodhet në udhkryqin më të rrezikshëm të 100 viteve të fundit. Ndërkohë që gradualisht në këto 10 vite të qeverisjes Rama, Dako, Sako, unë në përkëmb demokracia, liri dhe të drejtat themelore të njeriut, u kriminalizua ekonomia, u shpërfill puna, dija e zotësia, u ble e u shantazhua vota dhe u vendos regjimi. Të gjithë bijem dakord që eksodi i viteve 90, shpopullimi i vendit, në këto vite të fundit nuk janë e njëjtë gjë. Të gjithë e dim që fëmijët tanë ose kanë ikur ose po duan të ikin dhe mundin për pjekjet, dëshirat, investimi, çdo prindi për t'i pasur pranë fëmijët sot, nuk vlen më. Të gjithë bien dakord se territori dhe pasurit natyrore më keq se në Durrës nuk janë menaxhuar gjëkundi në Shqipëri, duke cënuar jo vetëm pronën dhe perspektivën e zhvillimit, por dhe identitetin kulturor e historik. Të gjithë bijem dakord që për betonin e Dakos betonizuan qytetin, zum detin me ndërtimet shumë katëshe, cënuam vijën bregdetare dhe humbëm si përfaqet e gjelë për ta. Të gjithë bijem dakord që nëse do të gjenim disa fjalë për të përshkruar bashkinë e këtyre viteve, ato janë arrogancë, mungesë theksuar transparencë në vendimnarje dhe larg qytetarit. Një bashki si agjenci shërbimesh e qeverisë, mandje të duket sikur ka drejtoresh qeverie e jo kryetare bashkie. Klientelizëm nga shpërndarja e investimeve në mbledhjen e taksave, agjenci punësimi për patronazhistët dhe padyshim në krye me një bandë kriminale. Të gjithë bijem dakord që në Durrës po ndodh vjedhja dhe grabitja më e madhe e shqiptarëve. Po shkulin portin e Durrësit, po marrin një pasuri kombëtare, por nuk mjaftohet me kaq. Babzia shkon deri aty sa që me vendim të Këshillit të Ministrave falen dhe taksat e qytetarëve të Durrësit. Duhet ta dini miqtë mi se i takojnë 90% të investimit, afërsisht 231 milion euro që duhet të jenë të qytetarëve të Bashkisë së Durrësit. Po edhe këto u falen. Dhe nuk mjafton kjo, po edhe portin e ri do të bëhet përsëri me lekët tona. Tani më është fakt. Tani më është fakt që për vitit 2016 deri në 2022-shin Durrësi ishte pa plan rregullues. E kjo për faj e interes të Ramës, Dakos e Sakos, që shtyn në kohë miratimin, duke shkelur ligjin për rregullimin e territorit, duke sjell pasoja të pariparueshme, duke i marrë frymën iniciativës së lirë, duke rritur informalitetin dhe për më tepër kanë arruar që Durrësi sot ka një perimetër shumë të gjatë
dhe kërkon studim më të thelluar urbanistik dhe konsultime me grupet e interesit. Tani më është fakt që financat publike janë keq përdorur. Shërbimet e pastrimit, menaxhimit të mbeteve, gjelbërimit e mirëmbajtjes së qytetit kanë qenë jo eficiente. Për të mos folur për mungesën e theksuar të politikave me karakter social, të shërbimeve për rinin, aftësimin, punësimin dhe sipërmarrjen e tyre. Teksa harxojnë 10 miliard lek për një velier që s'ka përfunduar akoma dhe don përsëri parat, që përçudnon qytetin, nuk u gjetën kur fonde për ngrohjen e shkollave dhe për t'i ardhur në ndim shtresave në nevojë. Nuk bën asgjë për rinin, për të ndërtuar një kalendar eventesh kulturore dhe artistike, asgjë për brendimin e Durrësit si destinacion turistik dhe pak gjë për garantimin e shërbimeve në sezonin turistik. Dhe për investime do të shohim te pallatin e sportit, që në të gjendje kupton se sa investon kjo bashki. Të dashur bashkëqytetarë, unë si ju unë si dhe ju besoj fort që ndryshimi i madh këtë 14 maj do të nisë nga Durrësi, i cili duhet i kthehet qytetarëve dhe qytetarisë së tij. Besoj fort që lidhja jonë me Durrësin dhe dëshira për jetë më të mirë, paqe, liri, demokraci janë të forta. Le të bëhemi të gjithë bashkë për të rrëzuar klonimin e regjimit të Ramës në Durrës. Për të kthyer bashkinë pronarëve të vërtet, të cilit jeni ju. Durrësi jeni ju. Ndryshimi i qeverisjes në administrimin e Durrësit është kryefjala që në bashkon. Nga kjo tribun ju premtoj që së bashku, qytetar të vjetër dhe të rinj të Durrësit, do të bëjmë gjithçka për mirëqenien dhe shëndetin e qytetarëve, zhvillimin e qëndrueshëm ekonomik, zhvillimin e integruar urban, rikthimin e Durrësit në polin më të rëndësishëm të turizmit në vend, dhe do të ndërtojmë partneritetin në rajon Europë më gjerë në dobi të ekonomisë lokale, zhvillimit të kapitalit human e prosperitetit të Durrësit, sepse Durrësi jeni ju. Ne së bashku do të bëjmë gjithçka për të kthyer bashkinë në një institucion në funksion real të qytetit dhe qytetarëve, përmes programeve afatshkurtër dhe afatmesëm. Prioritet i rëndësishëm do të jetë përfundimi i procesit të rindërtimit. Brenda vitit 2024, ky është premtim, integrimi i zonave të reja urbane dhe mbulimi me shërbim transporti publik, infrastrukturë kryesore dhe dytësore. Do të sigurojmë një menaxhim eficient buxhetit të bashkisë, thjeshtëzim të sistemit taksave lokale, uljen, transparencën dhe eficiencën në mbledhjen e tyre. Ne së bashku, duke qenë falenderues për bukurinë dhe pozicionin gjeografik që Zoti i ka dhuruar Durrësit, por dhe punën, kreativitetin e mundin e të gjithë të angazhuarve në sektorin e turizmit, do të bëjmë gjithçka për të mbështetur atë, diversifikuar ofertën turistike, brenduar Durrësin dhe rikthyer në polin më të rëndësishëm të turizmit në vend, sepse Durrësi jeni ju. Ne së bashku do të punojmë që mjedisi të jetë një komponent thelbësor i cilësisë së jetës, mbrojtjes së shëndetit e mirëqenies së komunitetit, përmes krijimit të një rrjeti korridorësh ekologjike ambientale në territorin e bashkisë. Ne së bashku do t'i japim një fokus të ri zhvillimit dhe promovimit të trashëgimisë kulturore dhe historike të Durrësit, duke besuar se në themel të një shoqërie me vlera është familja, do të dedikojmë një pjesë të burimeve financiare të projekteve të bashkisë në funksion të edukimit, kulturës, sportit, mirëqenies mendore e fizike të qytetarëve. Do të krijojmë më shumë mundësi për fëmijët dhe të rinjtë, nga infrastruktura shkollore në qendrat shumë funksionale dhe ambientet e rekreacionit në çdo njësi administrative. Do të ngrem bordet e të urtëve me ekselencën dursake anën mbat botës, qendrat e karrierës dhe aftësimit të rinjve, sepse Durrësi jeni ju. Do të mbështesim përfundimin e kampusit universitar Aleksandër Mysiu, që është në fakt vepër e qeverisë Partisë Demokratike që në vitin 2006,
dhe do të kontribuim fort në shndërrimin e tij në një pol inovacioni në rajon. Ne së bashku, duke respektuar çdo sipërmarrës të ndershëm të Durrësit, që kontribon çdo ditë për zhvillimin e ekonomisë lokale e kombëtare dhe punësimin e qytetarëve, do të garantojmë që taksat e biznesit do të përdoren me efektivitet në dobi të qytetit dhe shërbimeve publike në të. Ne së bashku, në komunat Ishëm, Manës, Sukt, Katundiri, Rashbull, në përmjet grandeve të bashkisë do të punojmë për zhvillimin konkret në mbështetje të fermerit, sistemim të kanaleve kulluese, mbështetje të prodhimit lokale, promovimit të produktit në kilometër zero, reorganizim i shërbimit veterinar për më shumë efikasitet e kësurin. Vëmendje veçantë në sektorin të peshkimit tradicional në Durrës, në përmjet programeve specifike të kapaciteteve kualifikuse të promovimit të ti, krijimit të kushteve të përshtatshme të tregtimit të peshkut. Ne së bashku do të bëjmë gjithçka që mbetet që menaxhohen ndryshe, që harxhohen para, bazuar në parimet e ekonomisë qarkulluese dhe ricikluese, duke kursyer kështu çdo qindar të taksave tuaja. Ne së bashku do të bëjmë më shumë, e kemi detyrim moral, më shumë për moshën e tretë, grupet vulnerabël, individet me aftësi të ndryshme, përmes programeve e buxheteve të bashkisë të Durrësit, rritjes së ndërgjegjësimit në komunitet dhe programeve me donatorë. Për të gjitha këto sa thash, që mund të ketë dhe më shumë, mendimet e ekspertëve të fushave të ndryshme kanë përgatitur dhe programin elektoral që në takimet të ardhshme do ta diskutojmë së bashku. Ne së bashku, me korajon e njerëzve që duan qytetin dhe që kanë ekspertizën, do të krijojmë sinergjinë e duhur për të ndërtuar një administratë profesionale dhe me fokus qytetarin, sepse Durrësi jeni ju. Duke besuar fort në misionin e vizionit ton që të punosh për qytetin ton, për ndryshimin pozitiv dhe transformimin që ka në qendër qytetarin dhe qytetarin, është ëndër e secilit prej nesh, por mbi të gjitha përgjegjësi politike dhe publike. Ju ftoj miqtë e mi të bëhemi bashkë për ndryshimin e madh për Durrësin, për të ardhmen tonë. Në këtë garë jemi të gjithë bashkë. Falënderim nga zemra. Mirënjohje pa fund për ju. Bashkë do të fitojmë. Durrësi jeni ju. Dhe tani, kam ndjerin të ftoj liderin historik të Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berishën.